Gjermania mbështet integrimin e shpejtë të Shqipërisë në familjen europiane dhe për këtë po vijon me financime në sektor të ndryshëm. Ambasadori i Republikës Federale të Gjermanisë në vendin tonë, Bernd Borchardt, ka shprehur bindjen për futjen e vendit tonë në Bashkimin Europian brenda një periudhe të shkurtër kohore. Albania është jetë NATO partner. Shqipëria është tashmë partner i Gjermanisë në kuadër të NATO-s dhe në një periudhë të afërt do të jetë edhe partner në kuadër të Bashkimit Evropian. Për antarësimin në Bashkimin Evropian duhen përmbushur një sër kushtesh dhe derisa të ndodhë kjo do të duhet të presim disa vite. Por Gjermania do të vazhdojë të mbështesë Shqipërinë, si për shembull në fushën e furnizimit me ujë të pishëm apo kanalizimet, në mënyrë që Shqipëria të përmbush këto kushte sa më shpejt të jetë mundur, sepse është bindja jonë se vendet e Ballkanit Perëndimor duhet të bëhen pjesë e Bashkimit Europian, dhe me siguri këtu edhe Shqipëria. Deklarata e diplomatit gjerman erdhi gjatë nënshkrimit me Ministrinë e Punëve Publike të një marrëveshje për mbrojtjen e liçenit të Shkodrës, me vlerë 7.5 milion euro financuar nga KFV. Është një program shumë i mirë që do zgjidhë përfundimisht çështjen e mbrojtjes së mjedisit në zonën përreth liçenit të Shkodrës, duke filluar nga qyteti Shkodrës, zonën e Dobraçit, zonën e Zogat dhe Shirokës, ku parashikohet ndërtimi i kanalizimit të urave të përdorura dhe impianti i pastrimit i trajtimit të këtyre ujrave. Angazhimi i Gjermanisë për bashkëpunimin financiar dhe teknik me Shqipërinë gjatë këtyre 21 viteve të fundit ka qenë më tepër se 800 milionë euro.